Zbardhet vendimi i plot të gjykatës ndërkombëtare për të drejtat e njeriut sa i takon vrasjeve të 21 janarit. Familja Nika kërkon ende drejtësi për vrasjen e djalit të tyre Alex, pasi për të askush nuk është akuzuar dhe ndëshkuar. Ata ju drejtuan Strasburgut dhe gjykata doli me një vendim ku kërkon të hetohet me korrektësi kjo dosje. Pamfleti ka siguruar vendimin e plot të Strasburgut dhe aty jepet një goditje e fortë Sali Berishës. Gjykata kujton momentin kur Berisha doli e fliste për çadra pistolete thika me helm, po ashtu përmend presionet ndaj prokurores së përgjithshme të asaj kohe Ina Rama. Zyrtarë të lartë kishin bërë disa deklarata publike të nxituara menjëherë pas incidentit, duke thënë se viktimat ishin qelluar në distancë të afërt dhe me lloje armësh të ndryshme nga ato në përdorim nga garda dhe policia. Prokuroria e përgjithshme u ishte nënshtruar kritikave të ashpra nga kryeministri i atëhershëm dhe nga një komision hetimor parlamentar i cili kishte nisur punën paralelisht me hetimin penal. Një qasje e tillë pati një ndikim negativ në efektivitetin e hetimit, në veçanti për shkak të potencialit për t'i dekurajuar dëshmitarët për të bashkëpunuar me hetimin, thekson gjykata. Më tetë rishet vëmendje edhe për skandalin me urdhër arrestet. Policia refuzoi të zbatonte urdhrin e gjykatës dhe prokurorisë, edhe pse ishin lëshuar urdhër ndalime në lidhje me oficerët e dyshuar të Gardës së Republikës, ato nuk ishin zbatuar me pretendimin e pasaktësive në përmbajtjen e tyre. Ishin vetë oficerët ata që u dorëzuan 18 ditë më vonë, çfarë solli një humbje kohe në një fazë kritike, si dhe të mundësisë për të minimizuar bashkëpunimin ose shtrembrimin e së vërtetës, thekson gjykata e të drejtave të njerëzit. Po ashtu si skandaloz përmendet fakti se u fshin filmimet e kamerave të sigurisë në kryeministri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.